Me dhjetra punëtor të Kosovat të ngjillit, këtë mërkurë kanë protestuar para objektit të qeverisë së Kosovës, për shkak të padrejtësive që pretendojnë se u janë bërë deri më tani. Kryetari i aksionarëve i kompanisë Kosovat të ngjillit, Imri Restelica, ka thënë se korporata energjetike e Kosovës i ka lënë pa punë mbi 160 punëtor. Andaj, ai edhe ka kërkuar kthimin e punë të tyre, derisa ka paralajmëruar se protestat nuk do t'i ndalin. Kompania Kjekut do më thënë, ka shpod një padresin dhe ajneve, një jem 166 punëtor, 165 familje, pre vitit 2003, një jem t'i larguar prej Kjekut. Qëllimi juën është, e kësaj protest është që të zgjidhet problemi. Në pika e parë ka qenë kthimin Kjek, dhe pika e dytë ka qenë vazhdimi i punës për punëtorët të Kosovat të ngjillit, të cilët padrejtisht janë larguar prej Kjekut. Drejtori i Kosovat të ngjillit Sulejman Hajdini kërkoi zgjidhje nga ana e qeverisë për kthim në punë të këtyre punëtorëve. Pika arsye s'ka më na lënë që shtoj rrugëve. Pse kena harxhu sasinë? Ato dihet. E kena harxhu sasinë edhe të ngjillit tash po na anal. Kur e kam nënshku kontratën i kam pas 1.860.000 euro borx. Edhe i kam thon drejtorit Kjekut kur e kam nënshku kontratën, që s'ka mundësi me ti paguë. Edhe ai ka ditë. Ndërsa punëtori i Kosovat të ngjillit Enver Sadiku tha për shkak të largimit nga puna u është vështirësuar gjendja ekonomike. Ju marrët aty ku është veni, këta kanë më marrë me mua. Këta duhet më marrë me mua. Unë e pe shqituj, s'ka mu ku me shkue. Nga kompania Kosovat të ngjill, kanë thënë se largimi punëtorve nga puna ka filluar qysh në vitin 2003.